Shikues nderuar televizionin shqiptarëve të Amerikës, ju përshëndes, jemi në Skype me New Yorkun. Neve kemi folur dhe herë tjera me doktor shqiptar, të cilët kanë për sukses në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi kanë investuar në këto fusha. Dhe doktori që kemi sot është pronar i një klinike, një doktor i suksesshëm, jo vetëm në fushën e tij si doktor, por është një person që është dhe shumë aktivist në komunitetin shqiptar të Amerikës, ka dhënë dhe vazhdon të japin kontribut, është edhe krijues i degës të Federatës Panshqiptare Vatra në zonën e tij, është një person që mban lidhje të vazhdueshme me komunitetin dhe këta njerëz shikues nderuar, që janë shumë profesionistë zot, janë njerëz të mirë të lidhur me komunitetin, na duan dhe duhet i respektojmë. Dhe konkretisht sot shikues nderuar jemi të lidhur direkt me doktor Skënderij Murtezani. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje ju Zotëgani, edhe gjithë shikuesve të Al-TV. Doktor, a mundet të na sjellësh pak prezantimin e jetës tuaj, pasi ju keni një jetë plot suksese, që keni ardhur këtu në këto maja, keni bërë dhe sakrificat tuaja, keni investuar për jetën tuaj, po është edhe një sukses për komunitetin. Ju jeni nga Tetova dhe keni ardhur para 30 vjetësh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe sot juve keni një klinik të suksesshme. A mund na shpjegosh pak për pozicionin tuaj, për ecurinë tuaj gjatë këtyre viteve shkurt, pasi tematika do të jetë për Covid, por unë do thosha se shikuesit do të kënaqen me prezantimin tuaj. Unë jam shumë i lumtur që në mënyrë të kontinueshme, të vazhdueshme kam punuar që të arrij aty ku e kam pasur ëndër, që të jem mjek, të shërbej komunitetit, po edhe të jem në një vend ku mjekësia është jashtëzakonisht e avancuar. Mua më dha rasti që të merrem edhe me punë akademike, edhe me punë hulumtuese, po tani edhe me praktikën time. Sidomos jam shumë i lumtur që në këtë moment ku pacientët e mi edhe bashkëdhetarët e mi kanë nevojë për sa më shumë informata të sakta që të mbrohen nga kjo pandemi që na kapi pak si të pa përgatitur. Po unë gëzohem që na u dha rasti neve mjekëve që të jemi në frontin e parë të luftës dhe të ndihmojmë me të gjitha masat dhe njohuri që i kishim për momentin. Tani kemi edhe më shumë, çdo javë, çdo muaj na dorëzohet një informatë e re që na ndihmon të merremi sa më në sukses me pacientët tanë. Doktor, cili është investimi juaj intelektual në fushën e profesionit tuaj? Juaj ishte e para që duhet të analizohen dhe mirë kuptohen të gjitha konceptet e reja edhe të mjekësisë edhe të jetës në Amerikë. Unë kam dashur që në fillim punësohem në një institucion mjekësor, edhe këtë do kisha këshilluar të gjithë doktorëve të ri të nga Ardeo. Edhe kjo më ndihmoi shumë që isha në fillim në Rockefeller University, pra aty kalova në NYU, gjithë kohës kam qenë në studimet e neuroendokrinologjisë. Hormonet kanë qenë në pjesa ku kam qenë më shumë interesuar. Pastaj, nëpërmjet e NYU, u drejtuam në një grup në Rochester, në upstate New York, ku punova në zbulimin e do ilaçeve të reja për sëmundjet autoimune. Që puna e sëmundjeve autoimune dhe imunologjisë në përgjithësi janë shumë tërheqëse, kanë qenë jashtëzakonisht tërheqëse në jetën time. Dhe pozita ime akademike në Cornell më lejoi që të punoj me studentët në imunologji klinike, mua aty ku janë viruset, bakteriet, parazitologjia të tjera. Është shumë interesant se kam qenë jashtëzakonisht interesuar në sëmundjen e gripit, dhe pastaj edhe si mjek primar kam qenë shumë i kujdesshëm në bindjen e pacientëve që mos të kenë paragjykime për vaksina. Mendoj se ishte rrugë e gjatë, po edhe nuk i kam parë që në fillim se sa do të fitoja në vit. Ishte puna që të takoj njerëz eminent, njerëz me emër, që do më ndërtojnë karrierën në të ardhmen. Ashtu që pata rast punojnë fillimisht me Dr. Leon Bradlow edhe John Niknovic, të dytë të famshëm në prevenimin e kancerit të gjidit, po nëpërmjet të studimit të hormonit e estrogenit.
Pastaj më vonë ju bashkangjita Dr. Hollandri, krau i djathtë i tij në NYU, ai ishte edhe drejtori i qendrës për ulemindimin shkencore. Me Dr. Hollander punuam në hormonet e hipotalamusit, hormonet e shqetësimit, edhe relacionin me sistemit autonomik nervor qendror me sistemin imun. Kjo ishte pjesa që më interesante jashtëzakonisht shumë. Dhe për fat të keq kur punohet në zbulimin e ilaçit të ri nuk publikohen zyrtarisht në gazetat shkencore për shkaqe më shumë të interne, të marrëdhënieve të brendshme brenda studimit, edhe kanë ngelur pak jashtë botës akademike edhe shpresoj se në vitet që vinë do të publikohen edhe ata. Kjo më ka ndihmuar shumë që në këtë moment të pandemisë, gjithë kjo eksperiencë në imunologji, pastaj edhe në magjistraturën që bëra në Cornell në klinikën epidemiologjike, më ndihmoi shumë që të kem një vështrim shumë kritik ndaj pandemisë të sot. Doktor Murtezani, shumë faleminderit. Ju jeni kënaria e komunitetit ton, pasi keni dhe lidhje shumë të ngushta me komunitetin shqiptar dhe kjo është një vlerë për juve, është vlerë njerëzore së pari. Sa kohë keni hapur klinikën dhe çfarë smundjesh diagnostikoni aty? Më shumë me ata smundje që janë më të rëndësishme për epidemiologjinë e smundjeve të Amerikës, smundjet kardiovaskulare më shumë, smundjet endokrinologjike si diabeti, smundja morbid obesity që është pesha që luan një rol shumë të rëndësishëm në morbiditetin e popullatës në Amerikë, merrem me të gjitha ata neurologjike që janë pas strokut, merrem edhe pacientët që janë në rehabilitim, ndihma e tyre nga internisti është e madhe. Pastaj merrem edhe me laboratorin, pra se kam edhe licencën e drejtorit laboratorit, bëjmë testimet këtu në klinikë të hemoglobinës A1C, të koagulimeve të gjakut, virologjisë, me gripin e bëjmë kështu point of care, edhe të 5 minuta e marrim diagnozën. Tani bëjmë edhe IgG ose përcaktojmë imunitetin e atyre që e kaluan COVID-19. Doktor, gjatë kohës që jemi në karantinë, çfarë keni bërë me klinikën tuaj, vetë personalisht si ja keni kaluar? Mendoj se klinika ka avancuar në qendër të vërtet mjekësore, më shumë për mjekësinë primare, primary care, edhe mjekësinë preventive. Unë jam shumë interesuar në mjekësinë preventive, ashtu që edhe historia e pacientit për mua shumë e rëndësishme, sidomos historia familjare, aty e mbështes edhe punën time preventive. Edhe në këto 3-4.000 pacientë që janë, i kam ndjekur jashtëzakonisht hap mbas hapi, sidomos për mundësi që të kenë kontaktuar dikën me COVID-19 apo të kenë simptomet e para të COVID-19. Kam punuar ditë për ditë me pacientët që e kanë smundjen, ashtu që t'i mbaj larg spitalit. Edhe kjo është bërë në mënyrë shumë të suksesshme. Kemi pas një pacient që ishte 18 ditë i intubuar në Staten Island të universiteti, edhe ai fatmirësisht para 3 ditësh doli nga ventilacioni mekanik, nga u ekstubua, edhe dje më bëri telefonin e parë dhe ishte shumë i lumtur që ngela shumë i kënaqur se i vetmi rast që ishte i rrezikuar përjetoi një sukses të madh. Doktor, çfarë veçorisë specifike ka COVID-19 krahasuar me pandemitë që kanë qenë kohë më përpara? Unë mendoj se kjo pandemi nuk ka qenë aq e fortë sa pandemitë para 100 vjet, 200 ose 300. Unë kisha në Facebookun si mjek e klinikën, në Facebookun e klinikut tonë, e dash për vitin 1720, çdo 100 vjet pandemitë përsëriten. Ka një kronologji të çuditshme të kohës. 1720, jo, fillati ishte 1820, 1920 ishte gripi i Spanjës, edhe tani 2020 vjen korona. Në çdo 100 vjet. Kuptohet tani jemi shumë më të përgatitur se para 100 viteve. Prandaj edhe vdekshmëria nuk është në miliona, po është në
në mira, po përsëri për teknologjinë dhe besimin që kishim në shkencë dhe mjekësi, numri duket pak i madh edhe u kapëm pak të befasuar nga SARS-2. Gjatë kohës që keni qenë në karantinë, juve keni punuar thatë, e sigurisht keni krijuar një eksperiencë për COVID-19. Keni juve një ide se sa gjatë do të shkoj kurba e këtij infeksioni, pra do të kemi edhe në vazhdim, a do të kemi një ulje, apo do të tesh me këtë intensitet që është aktualisht? Si e mendoni juve? Nuk është situata ashtu si kishim dashur ta shohim. Edhe pse në New York kurba ka marrë ta pjetën, nga dal lëshohet edhe horizontalizimi i lagut është krijuar, po përsëri më shumë se gjysma e shteteve të Amerikës kanë rritje pak në vdekshmërinë, ajo që më ngrin më tepër. Po, ata erdhi edhe smundja pak si vonë, edhe disiplina nuk është aq në nivel, edhe prandaj SARS-2, virusi vazhdon të mbijetojë në Amerikë. Kemi 1/3 e rasteve të tërë botës i kemi këtu në Amerikë, 1.2 milion afër, edhe po vdekshmëria është 1/4 e asaj që është në botë, që afër 69.000 tani, që është 7.000 e sa. Po mendoj se subjekti, personat dhe individi është më i edukuar se përpara, edhe unë shpresoj se nga fundi i këtij muaji do të shohim rezultate edhe më të mira. Mendoj se edhe në Midwest, edhe në shtetet tjera ka të zbehet e të pirë numri vdekshmëria. Se numri i atyre që kanë sëmundjen nuk është për mua aq me rëndësi, sa është numri i atyre që kanë sëmundjen kritike, e kjo është vetëm 5%. Ata që janë me sëmundje kritike për mua janë shumë të rëndësishëm. Unë nuk dua që të ngele pa testuar asnjë që i ka simptoma, por të bëhen teste masovike, sidomos në Shqipëri, edhe në Ballkan, në Maqedoni, në Kosovë. Testet nuk duhet të kenë panevojshme, për arsye se ne momentalisht kemi bërë afër 7.3 milion teste. Nga ata 7.3 milion teste, 1.2 milion janë pozitive, për të 6 milion teste, ata kushtojnë, janë para. Nuk mendoj se çdo vend në botë mund t'i afron numrin e madh të testeve, por nuk duhet të iken nga dora testimi i atij që ka simptome. Pastaj vijnë ata që kanë kontakt me ata që kanë qenë të smur, e kështu që bëhen testet aty ku janë nevojshme. Përqendrimi duhet të jetë 5%, ata që kanë sëmundje kritike. Nga këta 5% që kanë sëmundje kritike, ajo case fatality rate është 3%. Përsëri tani ne 95% popullatës bëjmë luftë që të shpëtojmë ta 5% tjerë, edhe po ky 5% që është numër milionësh. Prandaj duhet të jemi të gjithë mobilizuar, edhe të përdorim të gjitha metodat që janë në tavolinë tani, me seriozitet më të madh. Se nuk është se ne e ignorojmë, puna duke ignoruar ne i rrezikojmë të tjerë. Prandaj këtu edhe ligji duhet të jetë pak më decisive, që thonë, duhet të jetë më i vendosur. Doktor Murtezani, flasim se së shpejti do të rifillojë jeta si përpara dhe kështu presin gjithë. Por përsëri Covid do të jetë në përkemb. Çfarë do të bëjnë njerëzit pasi kanë shumë profesione të ndryshme dhe mundësia për të infektuar është e madhe për gjithë? Çfarë duhet të kenë kujdes njerëzit për të mos u infektuar? Mund të jepi disa këshilla? Janë 4 gjëra të rëndësishme për të mbajtur mend. Edhe nuk është as pak e vështirë. Ne kemi intelektin, kemi edukatën, që t'i mbajmë mend 4 gjëra. E para është maska e fytyrës. Maskën duhet me mbajtur me religiositet të papar. Edhe maska duhet të mbahet gjithmonë kur jemi jashtë shtëpisë, po edhe në shtëpi po të ketë njerëz të smur. E dyta është lajm duar sa më shumë që të mundem. Nëse jemi në një vend ku nuk ka ujë, alkooli prej 63 deri në 72% është shumë i dobishëm. Kemi edhe të tretën, që të mbajmë distancën prej 6 këmbëve. Tani ishte një diskutim i imi me një mikun tim, profesor i anglishtës dhe i studimeve komparative, social distancing. Si ta përkthejmë te social distancing? Si e kupton populli ynë këtë term që është term i ri edhe në anglishtë.
Po ta mbajmë mend se duhet 6 kam që jemi larg për njëri tjetrit, për arsye se edhe me të folur, virusi udhton deri në 6 kam, që do thotë 2 metra, 1.8 metra më saktë. Prandaj këtë po ta mbajmë këtë distancë, ne kemi fituar shumë. Izolimi është i rëndësishëm, po nuk mund ta mbajmë izolimin për gjithmonë. Prandaj këto masat e distancës, edhe përdorimi të maskës janë jashtëzakonisht të rëndësishme. Po të mbahen mend këto principe, edhe gjithë t'i përmbahemi kësaj, unë mendoj se për një muaj, 4 deri në 6 javë, ne mund ta fitojmë këtë luftë me virusin. Po, për shkak të mënyrave të ndryshme të jetës, kuptimit të problemit nga kulturat e ndryshme, ne qalojmë edhe nuk mundemi ta sjellim këtë problem në pikën e fundit, që është fitoria ndaj saj. Doktor, çfarë ndodh në përgjithësi me viruset dhe konkretisht me COVID-19? Do të jetë gjatë apo jetë shkurtër në jetën njerëzore? Si parashikohet? Viruset nuk kanë jetë të gjatë. Edhe këtu është ajo dobësia e tyre, që ne nuk e përdorim. Do me thënë, pa mos e patur organizmin, ajo nuk mund të shtohet. Po të krijojmë kushte jashtëzakonisht të forta kundër virusit, me maskën, me qëndrimin larg njëri tjetrit, me izolimin, nuk do t'i japim rast që të zhvillohet, që të rritet edhe të vazhdon virulencën e saj. Prandaj, mos t'i japim hapësirë virusit, të dezinfektojmë gjithçka që është rreth nesh, përdorim metodat që i përmenda parës, unë mendoj se fitoria do të jetë pashmangshme. Të njëjtën mënyrë bëri edhe Kina. Në janar, në shkurt, në fillim të marsit u zhduk, për arsye se ne nuk pam një moment nga qytetet e Kinës në televizion, unë nuk kam qenë, por nuk pam një moment ku dikush ishte pa maskë në fytyrë. Edhe pam situatën në Singapur, në Zelandën e Re, izolimi ishte 3 javë, nuk ishte 2 javë në Zelandën e Re. Pastaj patën vetëm një viktim për shkak të masave që u ndërmorën që në fillim. Prandaj ne edhe në Amerikë duhet ta bëjmë të njëjtën. Ti falim 4 javë, 6 javë të problemit që ta zhdukim ose ta zbusim ose ta largojmë nga kjo virulencë e vrasë që ka. Doktor, nga eksperienca që keni ju në fushën tuaj, vaksina sa duhet vënohet? Si e mendoni? Shumë pyetje me vend. Ardhmja e fitores ndaj koronës është e vaksina. Po tani ne kemi një hapësirë ku edhe perspektimi i vaksinës ndonjëherë ka sjellë probleme. Do të thonë vaksina duhet bëhet me të gjithë potencialin shkencor dhe me procedurat në vend për bërjen e vaksinës që të jetë e sigurt për popullatën. Ne kemi një fat të madh që para 10 vitesh kur ishte SARS 1, ne kishim një ilaçin Remdesivir, edhe ky ilaç tani tregohet jashtëzakonisht suksesshëm. Mund ta përdorim këtë ilaç edhe të tjera që përdoren sot për qëllimin e koronës, si azitromicina, kloroquina tregoi edhe si kloroquina dha mesazhe të ndryshme, po Remdesiviri u tregua jashtëzakonisht suksesshëm, sidomos me studimin në Chicago, nga 125 pacientë smur kritik, 123 mbijetuan. Tani bëhet një studim i ri me 2600 pacientë. Kjo është një fitore jashtëzakonisht e madhe që i jep kohë vaksinës të jetë sa më e suksesshme. Unë mendoj se këto janë shenjat pozitive që duhet t'i vijnë dhe është një shpresë e madhe që të kemi vaksinë ashtu si i duhet, pa ndonjë viktim, pa ndonjë surprizë, në një vlekshmëri të re shkaku i vaksinës. Doktor, kam një pyetje për 2 kategori personash. Një person që është infektuar me COVID-19 që ndron në shtëpi dhe një person tjetër i infektuar me COVID-19 por është i shtruar në spital. Dhe ka shumë shqiptarë që nuk din gjuhën angleze mirë dhe në shtëpi është tjetër kujdes dhe në spital tjetër kujdes. A mund na thuash disa këshilla se si duhet veprojnë njerëzit kur ka një person të infektuar në shtëpi dhe disa këshilla
por të smurin që do të vetë shtrohet në spitalit, çfarë duhet të ketë parasysh? Po, duhet kujdes i veçantë për ata që janë në shtëpi. Po, në komunitetin tonë, unë kam rezultate jashtëzakonisht të mira, që disiplina ka qenë aq e mirë, sa që antarët tjerë të familjes kanë ngelur të paprekur. Do të thënë, izolimi në dhomë të veçantë, përdorimi i maskës nga ana e të sëmurit, edhe dorezave, larje e duarve, dezinfektimi i dhomës, sjell sukses të madh. Edhe unë jam shumë i kënaqur nga grupi i pacientëve, sidomos të komunitetit tonë, që e kanë kuptuar të tërë procesin e të sëmurit me COVID-19 në shtëpi, edhe kanë ditur si ta mbrojnë veten. Ka pas raste ku është përcjellur në formë më të dobët, sidomos te një pjesë të atyre që janë më të shëndosh në shtëpi, po edhe ata nuk kanë humbur gjë për arsye se koha kalon dhe ata do ta kenë edhe imunitet. Kjo është një fitim i madh për atë që e kalon COVID-19. Nuk është gjithçka keq, fiton një imunitet natyror ndaj kësaj. Ata që janë shtuar në spital tani, familjet nuk lejohen që të afrohen në spital. Po, komunikimi i doktorit primar me grupin e pacientëve që kujdesen për pacientin është shumë i rëndësishëm. Unë kam patur 2-3 pacientë për spitale, po kam marrë spitalin afër 2 herë në ditë. Të intereson për pacientin çfarë ilaçesh përdorin, pse ngelet vetëm me një ilaç që nuk ndryshon nëse situata nuk ndryshon e pacientit, të zëvendësohet me një varg tjetër, ashtu që kam punuar bashkë me ekipet që janë kujdesur për pacientën. Prandaj roli i internistit në këtë situatë është shumë i madh për arsye se interesimi i tij për pacientin. Njohja e mirë e pacientit i ndihmon shumë grupit që merret me një rast kritik të hospitalizuar. Jo vetëm familja, po angazhimi i doktorit primar për atë pacient duhet të jetë maksimal. Doktor, ka shumë njerëz që e kalojnë këtë virus, por nuk e kuptojnë. A janë njerëzit tani detyruar që të bëjnë një vizitë në doktori edhe pse ai nuk ka pasur temperaturë? Në shumë studime, edhe në praktikën time, unë kam 4 pacientë që ishin pozitiv, por nuk kishin asnjë simptom. Është një imunitet i çuditshëm që disa persona kanë fatin që e kanë, po ata janë më të rrezikshëm për ta shpërndarë virusin. Prandaj dëshira që gjithë të mbajnë maskën mjekësore është e generalizuar më për këtë punë, se ka njerëz që nuk kanë simptome as pak, e po e shpërndajnë virusin. Tani ata kanë në historinë e tyre kontakt me persona që kanë pas COVID-19. Prandaj edhe kërkohet që ata që kanë pas kontakt, çfarë mendoj me kontaktin, edhe kjo duhet të sqarohet. Për shembull, po të kenë qenë në një distancë më pak se 2 metra, më pak se 6 ton, me një person që e ka sëmundjen, për shembull më shumë se 2-3 minuta, ka gjasa që ta kenë marrë virus. Prandaj edhe ata që kanë qenë në kontakt izolohen nga 2 javë. Po edhe ata prandaj, po ta kenë maskën të gjithë, pa më parasysh a ke qenë në kontakt ose jo, i ke qenë i mbrojtur. Gjasa që të marrë sëmundjen është më e vogël, gjasa që të ndihmojë virusin që të multiplikohet ose të den në miliona zvoglorë. Domethënë mos i japim hapësirë virusit që të shumohet. Edhe unë mendoj se këtu është serioziteti i kësaj, përse asnjëri nga ne nuk e di ma e kemi me vete ose nuk e kemi. Prandaj është mirë të gjithë të mbrojmë. Të gjithë ta kemi maskën, që nuk mund t'i testojmë të gjithë. Amerika ka bërë 2% të popullatës testime, në Shqipëri 0.3-4%. Puna është testime të ruhen për ata që janë të sëmurë, edhe për ata që kanë qenë në kontakt. Ata të tjerë që ka mundësi që ta kenë virusin, që janë potencial për ta shpërndarë, ata duhet ta kenë maskën në vetë. Ashtu që i mbrojnë të tjerë. Kjo është një luftë ku çdo njeri është ushtar. Ashtu që çdo njeri ka për detyrë që mos lejon virusit të shumohet, edhe të ecën përpara se do ta prek njeriu që nuk ka mekanizmat
imunologjike, të gjitha në vend për ta mundur sëmundjen. Për fat të mirë, njerëzimi e ka këtë forcë që ta fiton sëmundjen. Prandaj 95% e kalojnë mirë, e kalojnë pa probleme. Edhe ata të 5% që nuk me sëmundje kritike nuk mbarojnë të gjithë me vdekje, po vetëm 2% që i këtij 5%. Prandaj ne gjithë punojmë për arsye se nuk e dim se cili do të ketë një imunologji të dobët edhe do të mbaron me vdekje. Ata nuk mund ta përcaktojmë se janë jashtëzakonisht është numri i madh i markerave për të cilët ne nuk kemi teste komerciale që mund t'i përdorim në ditën e sotshme. Ja, kemi rastin e interleukinës. Interleukina, tani ne kemi parë që bllokon interleukinën, por ai nuk është aq i suksesshëm, se nuk është vetëm gjasha, është njëshje, dyshje, 10, 12. Janë shumë kaskada të procesit inflamator që po të mungojë një pjesë, sëmundja merr rrugën e fitores dëm shkaktuesi. Sa kohë, doktor, rri i fshehur në trupin e njeriut ky virus? Pastaj shfaqet. Po, ajo është koha e inkubacionit, zgjat prej 2 ditë deri 12 ditë. Mesatarja thonë 6 ditë, po nuk shkohet këtu me mesatare. Domethënë prej 2 deri 12 ditë, kjo është një fazë absolute që çdo njeri duhet ta dinë. Edhe aparatin e fortë e ka virusi që depërton, sidomos i ka qelizat sipërfaqësore, kudo që janë. Fillon me hundën, aty një përqendrohet, pastaj kalon në fytin poshtë, prandaj janë ata gërvishtjet, pastaj kalon në traktin pulmonar, në rrugët e frymarrjes. Është në sipërfaqe për arsye se aty te qelizat e sipërfaqes shumohet edhe del, ka mundësi të del përsëri jashtë me kollitje, me teshtitje, me të folur, del jashtë edhe kërkon në organizëm tjetër ku do të shumohet përsëri. E prandaj duhet me ndalë këtë rrugë. Kjo e vetëm me ndalë një digë tjetër veç masës mjekësore, larjes së duarve, edhe ka mesazhe të ndryshme. Nuk është patologjia, virologjia e virusit koronës akoma absolutisht e qartë. Në disa shkrime thotë se jeton disa orë në sipërfaqe, në disa vende që e kanë gjetur edhe pas disa ditëve, numrat nuk janë akoma në mënyrë shkencore saktësisht të përdorura. Prandaj do merr një vit kohë që të dimë se a zhvillojmë imunitet, për sa kohë ai imunitet zgjat. Na duhet një periudhë kohe që të japim shënime më të sakta mbi këtë virus cilin e ballafaqim tani. Doktor, flitet në media se vendosja e aparaturave për frymarrje ka dhe probleme. A keni një sugjerim juve për këtë, për të smurët që do t'jenë ose janë në spital dhe që vendosin oksigjenin, njerëzit vdesin sepse i vjen gjumë? Nuk është një mendim që bashkohet asaj që di unë. Oksigjeni është shumë i rëndësishëm. Tani oksigjeni pa të shumë pacientë COVID-19 i kishim humbur. Oksigjeni është i dëmshëm nëse tepërohet, po. Oksigjenin janë jashtëzakonisht të trajnuar mjekët në Amerikë për përdorimin e oksigjenit. Po ishte problemi se virusi depërtonte hemoglobinën. Kjo ishte në të dhënat të reja, hemoglobina e mban oksigjenin. Tani dëmtimi i hemoglobinës shkaktonte desaturimin, dhamjen e oksigjenit, edhe aty humbeshin më shumë pacientë. Pastaj vdekja gjatë luftës kundër COVID-19 nuk është nga vetë virusi, është vetë nga reagimi i trupit të njerit. Një imunitet, një hiperimunitet fillon të bën dëm në organet tjera. Këto janë momente që nuk dihet se cili person e ka mekanizmin, sistemin imun të përgatitur ta çon luftën deri në fund të fitan. Për fat mirë ky numër është shumë i vogël. Edhe studimet e ardhshme të mjekësisë sigurisht dinë se si ta klasifikojnë këtë populacië të më shumë e rrezikuar se të tjerë. Me oksigjenin është një gjë shumë e pastër. Trajnimi i personelit mjekësor në Amerikë është absolutisht i shkëlqyeshëm për manipulimin e oksigjenit dhe nevojat e saj për një trup të smur. Faleminderit, doktor. Cilat janë porosit, këshillat dhe sugjerimet tuaja më specifike
për komunitetin shqiptar dhe për gjithë shikuesit e televizionit ton. Me një kënaqësi të madhe e them te për arsye se kam dëshirë se gjithë ta kuptojnë seriozitetin e sëmundjes COVID-19. Për arsye se nuk e dim se cili person nuk ka aparatin maksimalisht të zhvilluar imunologjik që t'i bëj ballë kësaj sëmundje. Ka raste ku pacientë kanë qenë të rrezikuar të humbin jetën pa asnjë komorbiditet, pa asnjë sëmundje të dytë, mendoj, në praninë të një shëndeti të plot kanë rrezikuar që të humbin jetën ose edhe kanë humbur jetën. Prandaj duhet të gjithë të mbrojmë veten, po duhet ta dimë se nëse e injorojmë mbrojtjen e vetvetes, rrezikojmë të tjerë. Do me thënë, maska është pjesë e ftyrës. Maska nuk duhet prekur, si nuk duhet prekur ftyra. Duhet larë, alkohol po të kemi në shtëpi, do të zaventson ujin se nuk ka ujë. Distanca 1.8 metra ose 6 këmbë, mos të injorohet as pak, edhe të ndihmohen ata që janë të sëmurë me izolimin e tyre në dhomë të veçantë. E kështu, mendoj se në këtë mënyrë fitoria do jetë e pashmangshme. Kishte diçka tjetër, doktor? Unë mendoj se nuk duhet të injorohen simptomet më të lehta po të paraqiten. Si humbja e shijes, humbja e nuhatjes, kokëdhimbjet, gëvishtja e fytit. Këta janë simptome që janë treguar se janë serioze. Në disa vende 30-40% e simptomeve fillojnë në këtë mënyrë. Prandaj në rastet e para të tilla ata duhet të kërkojnë këshillin e mjekut. Po, duke I ditur këta simptoma, në disa raste nuk ka edhe ilazh përkatës. Ilazhi përkatës është laj duart, mlo ftyrën me maskën mjekësore, dhe ke kujdes kur teshesh dhe kur politesh, do ta di se ata pilkat e shtymës të shkojnë lartë deri në 2 metra. Edhe tani njoja e disa studimeve që u injoruan fillimisht edhe ishte gabim I madh I Universitetit të Princetonit, tregoi se këta grimcat e të shtymës mund të rrinë në ajër deri në 3 orë. Pastaj kjo u injorua me të madhe, tani një studim vetëm ekziston para disa javësh, erdhi se që mund të ndrojë më shumë se 6 minuta. Nuk është një kohë e vogël ku në 6 minuta ndrohet lëvizja e njerëzve popullatës në vend. Prandaj, po ta kemi maskën me vete, nuk do I bëjmë nder virusit që të depërton trupin ton, të hyjë si 100 e të delë si 100 milion. Po ta bllokojmë këtë, e kemi fituar luftën me koronavirus. Doktor, të falenderoj për kohën e çmuar që I dhurove komunitetit shqiptar të Amerikës, njëkohësisht edhe për sugjerimet, këshillat për të gjitha ato që solle dhe informacionet të vlerë. Të falenderoj edhe me shpresë të shikojmë përsëri në një bisedë tjetër kështu nga afër. Shikues të nderuar, ju falenderoj edhe për vëmendjen dhe mirupafshim në emisionin e radhës COVID-19 me një person tjetër.